Selam aleikum e mirëmbrëma të dashur shikues dhe dëgjues të RTV Pendimi dhe mirë se takojmë edhe këtë fundjavë në emisionin tonë të rregull javor fundjavë me profën. Tema të ndryshme, mysafir të ndryshme, brenga, shqetësime të ndryshme, mysafir të ndryshme me cilët do të diskutojmë bashkë, bisedojmë bashkë dhe të mundohemi sa të pak që të rregullojmë ato parregullësi që kemi në mesin e jetës tonë. Unë kam derën e klasisë hoxhës të kam një avokat në studion tonë, cilin do të bashkëbisedojmë të trajtojmë çështje të ndryshme, ato kryesorën rrugtimin e tij deri ky që është sot, duke i dhënë një hapësirë të shkurtër, fare ka fundi edhe pjesës politike, sepse ai e ka pasur arsyeshme të nevojshme ose detyrueshme kushtimisht që të jetë pjesë e politikës. Mysafiri është Azan Betyqi, avokat nga Prishtina. Selam aleikum, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhi. Aleikum selam, mirëmbrëma, faleminderit shumë për ftesën. Nderuar Zotë nderoft. Azan është emision javor. Kjo që trajtojmë një temë ndryshme Mysafir ndryshme, siç edhe paraqita në hyrje. Unë kam pak marak mi kthy Mysafir te ajo pjesa e vezlisë, e fëminisë. As drejnë ka dashur bëu avokat, kur e kanë vetë të $1 milion, do më bë, çfarë do më bëj malla, çish e kupuna që avokati më bë, a drejnë më bën fakt avokat deri këtu në vendim. Unë si fëmijë, nështë që jem karakterizuar që kom ditë me folë. Edhe kom pasur pasë nga sërije letësisht, jem shprejnë aty në shkollë, lagje, edhe jem konë zënë si mirë. Edhe i kom kuptu letë mësimet edhe kom ditë me i shpjegu. Kjo natyrisht që është një farë prirje, është prirje që të ebë Zoti. Edhe që në fëmini nuk është që i kom pas në farë pozicionimit saktum. Kur jem rrinë klasë 8-9, kom fillu me pas një simpati për politikën. Po, sepse më pëlqej kjo politika dhe kisha dëshirë me njoftë, lexoja. Belen në shkollë fillore më pa të ndonë klasa e epitetin në gjatë datë më bëshin shkolla, sepse une e njefsha politikën, isha kryetari klasës, zakonisht edhe lloj lideri. Pas mos e shemull në shtatë datën edhe. Po ka qenë liseja në politikë, atëherë unë isha në klasë 7 dhe ai hini politikë ka një sensacion akademik i urtë i thellë. Edhe mbete emri, halo më thrasin, dhe më thonë shkolla fillore, mesme dhe lagje ime. Komandant Daci, po s'ke të imin. As drejt, veç Daci, më thënë, Daci. Po të nguzë, pa. Edhe në shkollë mesme, bisedesha me prind për me shku në shkenca politike. Po babën e kom pas gjithmonë vizionar. Edhe thëjke djallë jam nuk ka hajrë për sajtë. Unë e di se kom pas për mësë. Po thëjke mos shko, po nuk ka hajrë djallë jam, thëjke nuk ki perspektiv, as kuptimin financiar, as në kuptimin profesional. Sepse të ke prej një juristit zot, mund është më bënë një politikan i zot. Po, prej një shkenca, prej përfundimi shkenca politike, nuk është që mund është më bënë një profesion caktum që mund është me pas impact në shoqëri. As financa e as orientim të fuqishëm, do mund me pas reputacion edhe ndikim shoqëni. Edhe është e vërtetë se e kom gu babën, edhe baba edhe në kurs gjusë angleze herët në pas shtyve dhe më ka ndimu shumë që me përvecu dhe me mësu në nivel akademike gjuhën. Pro ka qenë vizionare, ka ditë për kohën që ka do të me investu në fëmijë, edhe mendoj që ja kom pas shumë orën edhe falenderoj shumë për vizionin e tij që me të orientu drejt në karrierë. Nuk i bi pishman që e bo avokat, sepse mendoj që duke qenë jurist, thelbi juristit është me njoftë argumentin, me pas logjik edhe me ditë me shpreh. Me mbrojt drejtën ose me mbrojt drejtën edhe me ditë me shpreh. Me pas sens logjik, përgatitja natyrisht që është domosdoshme, leximi, shtjellimi, analiza. Si pjesë e mishërisë tonë dhe sa zgjuesërisë tonë, falëzotë gjithmonë, s'më përgjigje që përgjigj pyetjes kur do të rritesh çka do të bësh. Tha që avokat se kemë në klasën e 8, po pyetja të ka bësh sigurisht. Me thon drejtën, s'ka shumë për ka drejt. Kur jam kanë fëmijë më pëlqej më ku bëu dhe komentator i sportit. Edhe pa ka bënë nonës një herë. Apo shkon qysh më i më bojë pa të folë nona me andin lukën, nuk e arrej pa thonë djali po ka dëshirë në klasë 4-5. E përzjasë shumë sportin jem kompasionant, ende jam, po jo me nivellet mashme se s'kam ku. Edhe nona i pa thona ishë le të shkon një kant stadiumit, edhe le të komenton lojën, po vetë, le të vendos kufët edhe të gjenë nëse i pëlqen komentimi vetë vetës, atëherë në mundet më bërë një komentator, le të teston vete. Po, nuk është që i hina së rrugë, edhe normal, futbol gjithë këm lujt, po nuk është që jem ka në i farë lejtari shumë i mirë për me pa vetën si futbolist, po natyrisht si politikan po si politikan gjithë mund e kom përcjell realitetin politik, kam lexu, edhe pastaj erdha ajo që pas në shkollë të mesme mora vendimin që kam e kry fakultetin juridik, aq më shumë se nonën e kisha avokate. Edhe duke qenë nona avokate, atëherë do më thonë ishë për mu ma letësim
që më bëdho në avokat edhe fillova me njerë fakultetin edhe shfrytëzova edhe praktikën prej nonës. Dhe më thonë isha pak më herët në hopa me kolegët e me, sa i përket praktike, sepse kisha vazhdimisht shpe, po dhe nzyre raste, trajtime, mënyra se që është zgjedhin, isha një hap nështë pak më herët, edhe kjo më ka ndihmu që edhe në profesion kur kom hi herët, 25 vjetë kom dole avokat, para 8 vjetë e gjys, kom hec me opat shpejt, sepse ku pas një mbështetjet fuqishme prej prindërve, një përvojë. Pikërisht thelbi asaj që sot po sulmohet dhe po tentohet shkatërrohet pas ka qenë mbështetja jote kryesore thelbësore, ajo bërthama, prindi, baba, nona, jetuesin, dy shtytësit. Po dy shtytësit kryesori kom pas prind, dy mbështetësit kryesori kom pas prind, ende i kam, edhe ata dyt bile kam përfundu, baba em përveç që kom profesor joti. I artit, po. Po, i artit, ka përfundu për art, për dizajn grafik, magjistraturën në Beograd, studimet bachelorat e që kanë qenë themelore në Prishtinë. Ka kryu fakultetin juridik moshën 53 vjeqare. Domthonjë ka sfidu veten, nuk e ka pas kompleks moshën, edhe pastaj u ka bashkangjit ekipës nonës edhe i ka ndihmu shumë. Sepse është i specializuar në drejtime penale dhe lexon shumë. Shumë i përkushtuar, sidomos në studimet doktrinare, domethënë në studimin e teorisë penale, është shumë i thellë. Edhe ajo më ka ndihmu shumë edhe më ka motivu, edhe masanej kom vazhdu edhe shoqër Zotit kem pas mjaft sukses edhe rezultatet mira për profesionit. Si po janë sfidat, përvojat tuaja me ato të prindërve? Cili be keni raste që po duhet me menu kogja thellë dhe rëndë se qysh mja dalë dhe i në fund me sa ma drejtësit mundshme nëse jo të plot për bilis? Unë edhe nana kem një parim të përbashkët. Ne do më thonë kem parim që nuk ju premtojmë klientëve. Nuk ju premtojmë atë që është e pamundur, edhe nuk e vendosëm veten si thojmë kokën me ngele ose në shpatë, që të rrezikojmë ta shfrytëzojmë situatën e klientit, ta manipulojmë, t'ia marrim disa tolla, ta shfrytëzojmë gjendjen e tij shumë të rënduar, është në borgë, ka zotin qiell avokatin tokë edhe çado që ti lësh ti jep shpresë nesër nxjerrë i merr parë, edhe nuk e bën, na nuk e bëjmë ato. Na domethënë dëshirojmë që flemra me të fletra, i tregojmë e bëjmë të pamundurën brenda të mundurës. Nuk e bëjmë të pamundurën brenda të pamundurës, edhe pastaj atë jetë sikur punë loto, sikur rashën rollet, që varet ka njerë del, ka njerë s'del, edhe pastaj të shohë njerëz të rrezikojnë e sulmojnë. Jo, na dëshirojmë me fletrat, pra tentojmë me respektu një etikë morale dhe profesionale në profesionin tonë. Nashta ka njerëz ki sukses se njerëz dojnë me qenë më atë kuptimin më raskirant kuptimin që quhet më rrezikus. Me qenë më rrezikus, por në realitet ai rrezik është jashta mundësive tua dhe jashta kapaciteteve tua. Se mendojnë, e na kem këtë parim, unë nuk marr të gjithë lloj lande, mina me landë civile, me landë ekonomike. Si ndajnë landë, të aspektive si ndajnë? Po për shembull ka shumë drejtime. Është dega për shembull drejta bankare, specializuar ka njerëz për banka. Ka drejta ekonomike, konteste komerciale mes korporata, mes bizneseve, ato mirëve. Drejtë civile është e gjanë. Trashëgimi, divorce, probleme pronësore, cilat unë mirën. Penale, këto për penale mirën nana, po dhone, unë ndaj një nivel. Avokat përgjithshëm nuk ka? Ka avokat që mirën me të gjitha, po në realitet duhet me pas të veçantë. Ka edhe avokat që janë specializuar në fushave të caktuara, ka që mirën veç me një fushë, ka që mirën me 2-3 fusha, unë mirën me 3-4 fusha, ka 10 fusha këto janë, sepse ka edhe drejtat autorit, për shembull fushë e re, që ka të bëjë për mbrojtjen e markave tregtare, mbrojtjen e drejtave të autorit, të botimeve, të videove, të spoteve tjere. Edhe secili është i profesionalizuar në fushën e vet. Është mirë, derisa shoqër Zotit kemi pas mjaft rezultate të mira, edhe kemi tentuar që mbi të gjitha me kanë faqe bardhë, dinitos që nesër njerëz mos më thonë që na keni mashtru. Me botë pamundër, mja tregu realitetin, më mirë është mja tregu që ka varrën, se sa mi thonë një mirë shnoshe, mas 4 vjetëve te ke shtyja, i del që është kancer, i thotë pëse më kalzove me vakt. Që na dëshirojme kemi zgjedhë këtë metodë edhe mendoj që është metodë e mirë, sepse te tregon mas pari çfarë njeriu je, sepse sot njerëz nuk i angazhojnë avokat veç për shkak profesionalizmit, po edhe për shkak besnikrisë. Që të mos jetë mastrus, të mos tradhtoj, të mos shitet tek kundërshtari. Pra tjeti sinqert. Ka gjithçka. Ka kolektiv. Po natyrisht ka. Azrejt personalisht pa preg në hollësi, pa preg në ambient, absolutisht. Ka pas raste kur i shkërku e pa mundra më bërë, mundra dhe zrejt ka thënë jo, kjo nuk bëhet. Po ka ndodh njerëz të jenë pozicione tilla që kërkojnë të pa mundërën, jenë gatshëm të ofrojnë gjithçka. Me shkelën në tjetër, dhe kur nuk kanë aty nuk është e kompetencë ime, për shembull.
sa e dënon, a e dënon, apo kupton, a fiton rrosën, e janë jashtë me luftu deri në fund, për shembull në një proces, me i shtjellu dhe me i paraqitë dhe me i mbrojt gjitha faktet që janë favor të klientit tan, palës time, me luftu kuptimin ligjor në betejë ligjore maksimalisht, me tentu me shtjellu fuqishëm, qartë, logjikshëm, rrjedhshëm, me prova, po nuk varet gjithmonë prej neve, varet prej gjyqtarit, varet prej verdiktit të tij dhe prej analizës të tij dhe prej bindjes të tij të lirë se kujt ja fal besimin dhe kush ka prova më të rregullta, më të lehtëshme, më bindse për një proces, qoftë penal, qoftë civil, qoftë çfarë do tjetër. So përmendur të rastet gjithmonë për individuale, po ka pas raste ku vazhdimi është ballafaqur me vendim jo të drejtë që ky me gjithë ato një çon dokumentesh dhe prapë është marrë një vendim i drejtë. Si ka përtu nëse ki pas rast tillë, si ke përjetu këtë pjesë, si reagon nëse si ka reaguar personalisht Adreni në këtë rast. Ose si duhet të reagon të një avokat i ndërgjashëm dhe i përgjashëm kur shef që i është bë padrejtësi megjithatë. Po kur raste të cilat ne kemi ditë që vendimi është tërësisht i kundërlehtëshëm edhe me parapavi. Si shkohet pastaj tutje, po? Bëhet ankesë, shfrytëzohen të drejta, shfrytëzohen mjetet juridike, shfrytëzohen instancat më të larta, gjykata apeli, gjykata supreme. Natyrisht që është mllef, është frustrim kur ti e din që ky vendim është absolut i pambështetshëm, nuk ka asnjë shtyllë, ka asnjë provë që e mbështet njëjtën, që e provon argumentimin, nuk ka asnjë argument që e provon verdiktin cilin e ka nxjerrë gjykata. Edhe ne këtë rast natyrisht që shumë shpesh frustrohemi, që jemi dëshpëruar, por pra vazhdojmë dhe luftojmë, shfrytëzojmë mekanizmat më lartë dhe zakonisht korrigjohen. Zakonisht janë korrigjohet në instanca më të larta, sepse është ajo check and balance, është kontrolle dhe balanca, pra ka edhe balancë mes institucione, po edhe ka kontroll pra të vendimeve. Nuk është në diskrecion ose në drejtën ekskluzive veç një gjyqtarit ose një grupi gjyqtarëve, po është një panel tjetër që e kontrollon ligjshmërinë dhe provueshmërinë e atyre vendimeve. A ka të marrë dikush? Asoja do të ballafaqohet dikush me ligjin nëse shihet qartë se me qëllim të caktuar e ka bë këtë gabim thojë me thonë. Apo veç rregulloj probleme dhe vazhdo tutje pastaj. Që rregulloj probleme. Po ta tregoj një rast të fundit, domethënë një prokurore ka ditë që s'ka asnjë provë, i ka akuzuar një 3-4 djem kishte kanë kollë gjykatën e Kaçanikut. Ata djem 3. Po. Edhe asnjë provë, hiç asnjë provë, asnjë provë. I kanë marrë bër 4-5 muaj dhe ata ka 6-17 vjet i kanë pas 3 pyetje. Edhe u kry procesi. Ne kemi ditë që e fitojmë, edhe asnjë provë, asnjë incizim, asnjë gjë të vetme. Edhe do më thonë ajo ka insistu dhe në fund. E ka humbë Londën, e ka humbë edhe në shkallë parë, edhe në shkallë dytë. Tash, a di kush dënohet? Dënohet shteti. Sepse shteti duhet këtyre djemve, dikon minimum 15.000 euro t'ja kompenzoj kohën e qëndrimit para burgim, shpenzimet e avokatëve, domin moral. Domin moral shkompenzohet hiç. Kompenzohet. Kompenzohet. Jo, kompenzohet domin moral për qëndrim në para burgim ose në arreshtëpja. 4 muaj, avokat nderuar, kur të kthehen më ato 4 muaj liri. Ato të kthehen, po tash për shembull, këta si djem 3 në kont pa punë. Tash i bën që i marrin 35 euro në ditë, që i kanë nejtë burg, plus shteti ka mojt, duhet mi ushqy, kanë hongër, kanë pi, është dash më kujdes, gjitha i shpenzimi shtetit. Une, na jemi... Po pëse shteti, pëse mëse vajt, kush e ka ma këtë? Jo, une mendoj që me në të ardhmen, na tash unë po dalë prej avokatit edhe, sepse si avokat, me përvojën time tash e mirë një gorë politike në koalicion për familje, ne do duhet të rishikojmë performancën. Edhe në rast se prokurorët kanë vazhdimisht edhe gjyqtarët performancë të dështuar, edhe ju dështojnë nga 5 vendime ose nga 3 vendime vjet, brenda 3 vjetëve, ata duhet të ose duhet të zbritën në mënyrën masa disiplinore, duke u kthyer në pozita më të larta, mos kanë kompetenca në pozita të tilla ose pastaj të suspendohen. Edhe mendoj që kjo duhet vi. Kjo ka qenë standard Jugosllavi. Në rast se 3 vendime i kanë kthyer gjyqtarit, automatikisht është shkak. Nuk është degradu, sepse ne i parashojmë një degradimin nga pozita, një pozitë e përgjithësi më të lartë nga departamenti penal në kundërvajtës, e pastaj edhe suspendime, sepse mendoj që borën faturën e paaftësisë profesionale. Sa më bëj shteti. Edhe bindjeve shumë shpesh edhe ideologjike, pra gjykimit me paragjykim, jo mbi bazën e provave dhe fakteve, do më thonë, a e din që s'ka prova, prokurori e shkon deri në fund. A nuk i intereson që shteti nesër ka me paguar një faturë 20.000 euro për çata 5 muaj për ata persona.
Tjetër që i ka shqetësu familjet, nonat e tyne, baballar, du të me pagu avokat, me nejtë në përburgje, mi u prish ritmi i jetës, shumë plane, po dhe shumë shpenzime shtetit që janë taksat e mia dhe tuat. E dikush do të më përgjithë, për ndryshe nuk rritet nivelli i përgjegjshmërisë së barzëve të funksioneve në drejtësi për të kujdes që mos me pru akt akuza që asnjë bazë provurit s'kan. Se domethënë ka shumë prokuror dot që janë pozitat nolta. Në pozitat nolta, në prokuri speciale, në departamente të krimeve të rënda, të cilët nuk dinë me i mbrojt akt akuzat e tyre. Po kjo mendoj që duhet vi me kohën. A ka betim, Gjoqë, duhet kështë betim, se cilët që i reket pjesës drejtësisë, sikur që kemi në mësos, që kanë mjekët, që kanë policët, që kanë ushtarët, avokatët gjyqtarët, kanë betim ku betonat e diçka se nuk kanë me shkel, çka kanë me shkel kushtetutën, ligjin, kushtetutën, ligjin që do të veprojnë me drejtësi, sepse edhe prokurori gjyqtari kanë obligim me vepru me drejtësi, edhe me gjyku, edhe me analizu, edhe me hetu me drejtësi. Për fundit do çto kena shpresën e fundit. Ata kanë një farmendësie, për shembull, ai prokurori din që s'ka prova, thotë, hajt t'ja gjyq gjyqtarit, edhe të ikim përgjithësinë në Tlona, që nesër mas nesër atë gjyqtari e ka vërtetuar dhe ka liruar ato nga akuzat që s'ka prova. A nuk e kalkulon që ai Rena Lomborg ja prish jetën, apo kupton ja prish planën, do të më pagu shteti. Do të më pagu shteti, aty fshihet dosja, po i fshihet, po për shembull do të më pagu shteti. Ditë që intereson. E do të më marr përgjegjësi. Edhe unë mendoj që kjo do të mund ndryshon në Kosovë, sepse me miliona euro këshilli gjyqësor pagun për kompenzimin e personave të burgosur dhe të gjykuar pa bazë. Pa asë, dhe më thonë, të akuzuar pa bazë edhe të mbajtur në paraburgim pa bazë. Çka bazohet në vendim? Azran Bethy që lirohet nga paraburgimin mungesë provash. Edhe me çka shkryja. Jo, do të marrë këtu. Azran Bethy që deri tash. Jo, për shembull, nxjerra gjykim lirues, gjyqtari arsyeton, thotë nga provat e paraqitura nga akuza, nga dëgjimi dëshmitarëve. Ka pru të këtë gjendje sot. Ti ditë këtë këtu. Qashtu, nga provat e prezantuara nga mbrojtja, nga deklarimi dëshmitarëve, nga dëgjimi i pandehurve është provu se nuk ka elemente që vërtetojnë inkriminimin e të njëjtit ose të njëjtëve për kryerjen e filan vepre penale. Domthonë prokuroria nuk ka arritur që as në nivel minimal të sjellë prova bindse që ndërlidhen me njëna tjetrën, përputhen me njëna tjetrën, të lidhshme, cilat i vërtetojnë faktet vendimtare që ata e kanë kryer. S'ka gjurmë të DNS, s'ka video, nuk ka sinjalizim telefoni që ka qenë qatë vend, nuk ka asnjë deklaratë dëshmitare që mënyrë drejt për drejt, për shembull inkriminon që është i sigurt që për shembull filan personi ka qenë ai i cili ka marrë pjesë për shembull filan grabitje ose filan vjedhje. Edhe rrjedhë mesh nëse nuk ka nivel mirë të provurit, atë gjykata është një farparimi, domethënë në rast me ndyshjeve mbi faktet ose provat vendimtare, ato shkojnë në favor të pandehurit. Domethënë nëse është 50-50 i llogaritën në favor të pandehurit. Sepse është një premisë, më mirë është më liru dikush nëse s'mundet me u provu plotësisht, se sa mu dënu dikush pa provë. Kur si i sigurt, më mirë është me liru se sa me dënu pa provë. Ai më mojt 20 vjet, mas 20 vjetëve me një provë re, sigur në Amerikë, çu ka ndodhur mas 30 vjetëve, 40 vjetëve jashtë në turva madje, po dalin që kanë pa fajshëm. Pa fajshme. Domos rastet e dhunimit në Amerikë mas 30-40 vjetë i kanë pa plot raste. Tani shteti do të më pagu 10 milionë 20 milionë. Çfarë vjen aty 40 vjet? S'ka familje, do 60 vjeçar. Ku mu ka pa një? Kur i shfrytëzon ato në atë pan. Ku më ndërtuaj këtë jetë? Amo hiç para s'duhet. 40 jetë kthehen kurçysh ato. Absolutisht. Azran para se me dalë të politika. Në shkput ka pak në diçka interesante ai daci shkollës fillore, pastaj tek shkolla mesme nuk e di çu ka njoftu, po pak diçka prej fakultetit të asetit studentore, diçka interesante të këndshme për ty për publikun që të kishin me kthyt i pankujtet, por që edhe kishte qenë interesante për neve me si sfidë apo si përvojë apo si diçka e mirë, e këndshme. Unë po them për shkollës fillore që është interesante është që na kemi pas babën e ka pas një film tërtimtarisë edhe piklasës 6 na ka çu herët, më shku mi menaxhu ato pikat e punëtorive të punëtore, si kompani kontraktuese ose bes. Kur i jem kon klasë 6-7, më vek e rën se që dësha më qenë 6, tash kisha nevojë çtu në ndillë me pushup i shkollës. Tani kur i na rrin shkollë mesme, edhe pse kështu me fillim na shtaj kum shoh babën tam ose e kum në atë kuptimin me zemër, po në veti, po në shkollë mesme e kum falenderu, sepse kum po që ma ka bu një kulturë të punës,
edhe për shkollës mesme, domethënë unë veç jem pavarësu ekonomikisht, edhe kem fillu organizimin e eventeve në shkollët mesme. Atëherë domethënë eventeve për diskoteka të tilla, domethënë rinore, edhe kemi pas parët tonë. Më ka ndihmu shumë, edhe pse në shkollët mesme vazhdimisht kam qenë i angazhuar edhe në humanizëm, edhe në aktivitete sportive etj. E në fakultet zakonisht nuk ka qenë diçka, kam qenë në fakulteti është një periudhë ku njeriu ndryshon. Sepse në shkollët mesme është më plan, ka më mush men. Në shkollët mesme zakonisht është kur nuk i përket vetes, i përket shokëve, i jeton për tjerë, jeton me tjerë, i je totalisht pas një lloj përgjegjësie jetësore, domethënë veç kemë mësu, je në një periudhë të adoleshencës. Sa nuk është rregull më koni pa përgjegjësi, për mënyrë si fjali. Ata që po na dëgjojnë këtë mosh, le ta dinë çka është. Mendoj në atë kuptimin është i papërgjeshëm, në atë kuptimin nuk ka përgjegjësi të mëdha për jetë. Nuk ka plan me ndërtu familje, nuk ka nevojë për shembull me pagu rrymë ujë, s'ka derte, shkon në shtëpi, ka punojnë prenda, apo ka dert veç qysh me mësu, më shku në shkollë, me dal me shoqëni më kënaq. Edhe nuk i përket shumë vetes, edhe një me shoqëni, edhe një me një periudhë ku është një farë entuziazme sepse kalon nga një periudhë ndoshta më e mirë e jetës në një periudhë të re që është fakulteti, që është periudhë serioze e jetës. Edhe në çat periudhë serioze e kum di që ka më kanë më shumë vet. Edhe aty filloi ndryshimi i madh në jetë, edhe aty domethënë shkollë fakultet vit dytë, fund vitit dytë, vetëm kam filluar praktikimin e besimit. Mendoj ka qenë një moment shumë interesant për mua sepse kam pas një transformim mjaft të madh prej një jetë shumë të lirë, me shumë udhëtime me shokë, domethënë për klasës 9 ne jem shku me shokë, shoqëni në kampingje, domethënë kam pas liri të plot për familjes. Pastaj e kam kufizuar vetveten edhe kam vendosur që me ndjek një rend besimit, domethënë një rend vlerave dhe kufive të cilat i përcakton besimi islam. Duke filluar faljen e namazit, që ka qenë një ndryshim shumë i madh për mua në jetën time. Edhe ka qenë një moment interesant edhe në diçka po, diçka. Është interesant për shembull, ndjenja nëse mund me kujtu pak. U ka një interesant, shpesh ja tregoj njerëzve, është emocional, dhe kështu njerëz kur e ndëgjojnë. Unë kam pas një stil të qije dhe kem pas një konflikt në disa kort atje, si tri në shok. Edhe na shpëtum, kanë të na vrojë ata dhe edhe shpëtum edhe shkum në hotel me ata shokët, na njekën ata, i taksistin na pshtoi shkon turk, këta ishin kurd edhe na shkuan edhe me na vrojë, po i kallzon ata taksistat e hinja në autostradë, thanë po vinë me motora, një konflikt, një shok, kështu konflikt koti, trive. Pa lidhje, po. Edhe shpëtum, e kuptova që nuk është kjo rruga cilën ty të ka kriju Zoti, edhe nana nesër mëngjes. Reflektim, a? Po, nana nesër mëngjes më kishte thirrë, kishte thënë gjithçka çel me telefonin se të kumpan në fund detit të fundos edhe s'ke shkuar shpëtojke. Edhe unë e kuptova që ky është një mesazh i Zotit, nuk isha praktikues atëherë dhe kuptova që domethënë Zoti është duke më fol mua përmes nanës, pa wireless. Edhe ja ka qenë ndjenjë nanën që unë kam me pozitë vështirë, pa wireless, edhe kuptova që domethënë Zoti më shpëtoi. Edhe më tregoj që ta kom dhënë një mundësi në jetë, po kjo nuk është rruga që ti do të më zgjedh. Edhe ndryshova, prej atëherë u kanë muaj, domethënë gosht 2000 fund korriku 2012 me 3 janar ja kom nisë më fal, kam qenë në diskotek, jem kthy në shtëpi ku marr vendim, edhe ka qenë normal vendim, nuk është vendim që i ka ato emocionet e veta, ndryshimi i jetës, është ato ndjenja, ndikimet e tjerëve pastaj. Kur ti pendosh për një pjesë të kalurës tonë, ndoshta edhe në atë kuptimin një farë lloj jete të shfrenuar, çuçi ka një trija edhe në atë kuptimin e alkoolit e gjëra të tilla, po njëkohësisht është sfiduese për botën e re. Edhe në tu dal ku mora vdes në katën e tretë, edhe të ngjit për kat katërt, e për herë të parë përballë shtëpisë time kom pa një djalë të u fal. Isha në emocion. Isha në emocion të madh edhe kur 21 asgjë lexojsha, domethënë ato shkollë përballë shtëpisë, 21 vjeç kisha pa kurr. Ishin kanë disa studentë aty. Edhe e lexojsha në atë emocionin tim që për herë parë po filloj të falem, e lexojsha që Zoti të më fal. Edhe të më thonë që nisë kjo është rruga që unë e du, rruga cilën unë e mbështes, rruga e mirësisë. E drejta. Edhe kuptova që të më fal. O të më fal me një shaj, edhe zgjedha mendoj që një prej mirësive që më të mëdha që më ka dhënë Zoti në jetë është udhëzimi. Edhe është ajo që mendoj që ndriçon njeriu edhe janë gjallë zemrën e vdekur, sepse mendoj që udhëzimi është ajo që sepse njeriu ka zemër, por shumë shpesh edhe nuk ndëgjon. Udhëzimi edhe bën që zemra edhe më ndëgjoj edhe më ringjall edhe ndriçon, sikur hana që ndryshon errësirën e nefsit.
edhe kjo ka bërë që edhe tekone me ndryshu dhe pastaj ky ndryshim është reflektuar dhe në fuqizim moral. Angazhimin tëm. Domthon feja islamra, po nuk të kthej shkretirat që po të bëni ky djalë që sot. Absolut, unë mendoj që ajo feja është burim vlerash, morale, është burim modelesh dura, domthon modelin e pejgamberit Muhamedit alayhis salam, që duhet ta ndjekim si pasqyrë tonë në gjithë jetën tonë familjare, private dhe publike, ta kemi në model pasqyrë në çdo sfidë cilën e kemi, sepse është modeli i pagabueshëm, është modeli më i mirë, është modeli i cili nëse të provon që ta ndjekësh rrugën edhe modelin e tij në gjitha ballafaqime, në gjitha sfidat që keni, je i fituar, sepse është modeli më i mirë që Zoti e ka zbritur tokë. Edhe natyrisht që ushqimin në burimin ose pirja e ujit në burimin e udhëzimit edhe fesë, njeriu e bën më të fuqishëm sepse ka Zotin, beson Zot, ka formë moral mbi bazën një kodifikimi moral vlerash, i ka modele shumë të shëndosha, të cilat frymëzojnë edhe pastaj rrugën tonë jetësore veç ta kthjellojnë, sepse unë mendoj që njerëzit vazhdimisht kanë mungesa edhe kanë enigmatik në jetën e vet. Domethënë gjithmonë janë të papërmbushur. Pse janë të papërmbushur? S'kan shumë shpesh model. E dyta, s'kan frymëzim. Në çka të frymëzojnë, cili është ideali? Për çka të sakrifikojnë? Sepse njeriu për shembull kur të bën të mirë, e bën për diçka. E bën dhëtare abdikut, ja për hir të Zotit, edhe synon shpërblimin e Zotit. Tash ti kur e ke frymëzimin, që çdo punë që e bën për hir të Zotit, e bën që të arrish kënaqësinë e tij. Pastaj automatikisht nuk ka dilemë që vjen shpërblimi i tij, ty të frymëzon që ton jetën ti je idealist. Ti je idealist në veten tonë, në profesionin tonë, ti je idealist me familjen tonë, ti je idealist në gjitha punët tua publike. Që s'ka rënë për pesimizëm, a? Jo, në mendoj që njeriu është idealist, edhe idealizmi duhet të jetë në vdekje, sepse jeta jonë, domethënë raporti jonë me Zotin edhe me vetveten është përpjekje e vazhdueshme për ndryshim dhe për mirësim deri në momentin ku përfundon ai dakike e jetës tonë. Edhe secili jena në testin e kohës, e cila vendos vepron kundër neve, koha e cila afrohet drejt vdekjes. Por na, gjatë asaj kohe duhet me mbush sa më shumë me punë të mira, sepse mbi të gjitha na duhet të dim që e mira dhe e keqja si nacione kanë me ekzistu deri në ditën e fundit, deri në ditën e kiametit, deri në ditën e njeriu të fundit këtë botë. Por çështja që ti ku je vendosur? Ka për vitesh ti. Në cilën urë ke marr, në cilën anije je, edhe ai duke maksimalizuar kohën tonë që me mush sa më shumë me vepra të mira edhe me qenë, domethënë prej atyre që ti për shembull në kohën tonë ti je luftëtar i të drejtës në vendin tonë. Për shembull, unë kam zgjedhur sot me aktivizmin tim social, profesional, politik, me qenë i vendosur drejt, që nesër mas nesër, pavarësisht asaj neve përpjekje tona për ndryshimin e gjendjes për të mirë të jenë ato që i synojmë shpërblim të Zotit dhe synojmë me arritjen e kënaqësinë e Zotit, përpjekja për të mirë, sepse esenca është që ne të jemi në rreshtimin e drejtë, jemi luftëtar të së drejtës. Që në çdo kohë, në çdo vend, çdo hapësirë, dalim nesër faqe bar para Zotit që un kam qenë luftëtar asaj që kam besuar që është e drejtë. Kam qenë nënën e duhur. Nënën e duhur. Në këtë rast është përmendi gjithmonë pothuajse atë shembullin e Milingonës, e cila radhitet në atë që bën ujë me shok zgjanë, me derisa kafsht më të mëdha ikin, edhe krejt bën hajgare me ta, thotë unë të paktën po rreshton në anën e drejtë. Edhe jam më faqe bar të Zotit. Na jemi ata Milingonat. Mendoj që na jemi, edhe duhet të jemi Milingonat. Nëse bëhemi bashkë, bëjmë goxha punë. Ne duhet të jemi Milingonat që ndjekim rrugën e Ibrahimit, edhe tentojmë që ta shohim zjarrin, edhe ai zjarri është ajo keqja. Ibrahimi është përftyrimi i asaj që ka përfacat mirë. Edhe mendoj që kjo është roli jon, sepse në një prizëm, në një kënd vështrim nga hana ose nga universi, nuk shihemi. Domethënë, ne në realitet jemi epiqendër vetvetes, edhe jemi epiqendër qendrës tonë me rëndësi, sepse Zoti na ka kriju secili epiqendër vetvetes. Nuk do të më nënçmu veten. Mirë, po do të më maksimalizu pozicionin tonë që të jemi të drejtuar, sepse është një gjë që koha shkon edhe pastaj koha ja hub mundësinë e shpërblimeve dhe përfitimeve aty që ka ik. Për shembull, ja tregoj shumë shpesh një shembull. 99 që u shku. Ata të cilët janë rreshtuar drejt e kanë marrë atë përfitimin e shpërblimit që janë rreshtuar në luftën në QK-s. Edhe nuk kthehet, ndoshta dikush që e urren dështimin që s'ka qenë, e urren vetveten shumë. Në realitet e mundohet t'i fajsoj të tjerë, pse s'është rreshtuar në kohën e dur. Unë mendoj që secili duhet të rreshtohet në kohën e vet luftën që e kemi sot. Na sa do kem për shembull një luftë
politike që me këto agjendat ultraliberale cilat janë duke u shtyrë shumë fuqishëm përpara nga qeveria Kurti, edhe unë sot jam rrështu publikisht, politikisht, në mënyrë pa epur që ta mbroj familjen tonë tradicionale shqiptare, fëmijët tonë, edhe prindrit tonë, edhe nga rreziqet që sjellin këto agjenda. Si e mendoni, ose si keni menduar tash po kthehemi te ai koncepti politik, si individ edhe si parti? Po për shembull në perëndim, ata që janë perëndim e dinë se si janë shtrimi këto agjenda, edhe e dinë që këto janë dominante në shkolla, në diskurs publik, në biblioteka, gjithka flamurat e tyre, Lara Tylberit, edhe që si doktrinë zyrtare, e kanë doktrinën liberale që në shkolla fëmijët mësojnë që martesa është mes një burri një burrit, familja është strukturës një burrit, që dashuria ekziston edhe mes një burrit dhe një burrit, që adoptimi është e drejtë e një burrit. Mes një burrit dhe një burrit. Dhe ne këto kuptime i konsiderojmë papranueshme moralisht për shoqërinë tonë, sepse shoqëria jonë tilla janë ato. Tilla janë, edhe mbi këndvështrimin e formimit tonë, vlerave tona, besimeve tona, edhe ato që ka shoqëria na me shoqërinë, me krejt shoqërinë kemi konsensus këtë pikë. Edhe na i konsiderojmë papranueshme. Nëse Evropa i ka pranuar, e ka degraduar vetveten sa që sot 20% të rive në Holand, në Suedi, në Amerikë janë LGBT, janë pro-gay, janë gay. 1% janë gjenerata vjetër 45 vjeç, që domethënë është kthyer në një kulturë dominuese, kulturë monopolizuese, edhe është kthyer në një kulturë tiranike, ku përveç se që i ka bu trendi, mu konë është edhe është trendi, sepse shteti e mbështet financiarisht e ka shtri në arsim, i persekuton ata cilët mendojnë ndryshe nga këta, duke ja marrë fëmijët sociali, diktaturë demokratike, duke ja marrë fëmijët sociali, unë kam shumë raste. Suedi dhe në Zvicër që vinë këto kohën, s'kam që kam ju bo si avokat, mi kanë marrë fëmijët atje. Ja marrin fëmijët, nëmën që ti keq edukimit që i thot baba, jo bre, kjo s'është bëu djalën, po kjo është marrë burri me burrin mu dashte, më martua, i thot fëmija shkon shkollë naiv, edhe ja marrin fëmijën. Esenca është që na nuk po dojmë që to marrë në Kosovë. Na nuk ja kemi bërsh, na Evropës dojnë ja marrë të mirat. Na këta i kanë drejtat mjaft, drejtat elementare të njeriut. Sa mua ti më kanë heq drejtën babe non, e ka bërë prindi 1, prindi 2 dokument. Prindi 1, prindi 2. Në momentesh. Po prindi 1, prindi 2. Kjo është për qëllim me relativizu kuptimin edhe nënë e babë, që nesër kur me bë terrenin gati, edhin me bë terrenin gati që masanej prindin e 2 vë numër, që është aty është tani mashkull, numri me rëndësi, numri e mbulon çat gjinin, që domon nuk ka me rëndësi më kon babë nënë. Edhe na kemi pa që kjo nuk do të marrë në Kosovë, se këta po dojnë edhe surrogacinë që gratë motra tona me i lind, fëmijët e pasanika me parë 20-30 euro, me bëha industri këto e më bëha si fabrika gratë, mi ofru veç si paket pasanikave, e fertilizimi asistun për gratë pa burra një gruqje feministe, edhe që është e urrejnë mashkullin, do mos zdo me pas mashkull, e bërë dënim anonim, do më thonë ujen, edhe e lind fëmija s'ko drejt 30 vjetë me një babën e vetë biologjikse. Që mona drejt fëmijës, dhe sa i mundet më konë themelore të shqiptar, slav, dhe më thonë, mundet më konë sërë, mundet më konë qa dush, e plus mija s'ka drejt me dit, as etnin, as fen, as gjokun, as me dit kone ka mi gjysh, dhe më konë një muhut, ma zise me ta vro, se me vro, e din, i ka dik, bova, e mshiron shëshmija, e din e ka një mizë, e ka një gjak, e ka një trashigimi, e ka një holë, këtu s'ka drejt, dhe më thonë, i ka drejt njëse me na gjyku, me thonë, pse ma keni mu drejt me në babon. Dhe më thonë, shëshnin tonë po dojnë me këtyne një shëshni eksperimentale. E ku është esenca që këta po dojnë me ndru njeriun? Nuk kena mo të bëj me veriun për me rritë sovranitetin. Po dhe shtaza, na jemi për shtet për sovranitet dhe me familje. Këta jemi për shtet me sovranitet pa familje. E na menoj që familja është njësia themelore shoqërisë, institucioni i cili i bën revolucionet. Çajo familje ka bubura se Adem Jashari, Ramush Radinaj, Hamzi Jashari, Zair Pajaziti që e kanë marrë pushkën, çato nona, edhe kanë nxit, edhe kanë frymzu, kanë sakrifikuar dhe kanë frymzu krejt gjeneratat e reja me luftu për Kosovën e me shliru. Çfarë burra po do me bënë se nesër mas 20-30 vjetëve, këta na persekutojnë si të lirë, dënohemi për në emër të homofobisë nëse folëm kundër tyne, ose menojmë ndryshe kundër tyne, na i mushin shkolla, qush na i mushin me edukim seksual, me këto agjenda. Të tona të shtashme, po na shkelin maksimum. Po, na i marrin fëmijët sociali mas 20 vetëve. Na duhet menu për të ardhmen se qëllimi jon politik është me ndërtu gjenerata më të mira se sa gjenerata jon. Nëse unë edhe ti nuk i bojna fëmijët ti si profesor, edhe unë si politikan, si avokat, nuk e ndërtojmë gjenerata më të mira se veten kena u dështu. Sepse sfida dhe sprova që mund mi pas ata antarë në matrona se tona.
Kështu që na do të më vletu, nuk do të më marr të çija se Evropa do të tërheq për tyne. Fakti që Trumpi fitoi me këto agjenda, kundër këtyne agenda me këtë premtim fakti që Giorgia Meloni au heki krejt drejta surrogacin e kundër homoseksualizmit fitoi, e fakti që Viktor Orbani ka pastru e u kthym pushtet e Georgia i au heki me surrogaci u kthym pushtet e djathta konservatorët tregon që Evropa ka filluar me ndjer rreziqet edhe domet që të i shkaktu kjo agjendë. Kështu që edhe neve na ka detyruar si koalicion për familje me dal edhe mu bo bashkë me deputetët VV-s që jenë bo sebepet kryesor misin e njerëzve në parlament që me dështu votimin e kodit civil që parashet martesën gjinisi adoptimin, ligjit për fertilizim që ka dështu edhe 2 herë për një vot, që parashet surrogacin dhe fertilizimin asesuar dhe ligjit për gjendje civile që parashet ndryshimin e gjinisë edhe për fëmijëve për të rriturme. Si në Evropë, që masanej mi stimulu shtetin mi au pagu e në tarmen operacionet kush dënë, mi privilegju, me ndru gjinin. E kurrikulat e edukimit seksual që na u bëm sebeb i qitëm në i prezentum shesh edhe u detyru kryeministri mi hek domon skandaloze mënyra se qysh kanë dosh mi shti fëmijët mu prek, me ndo përvojnë, mësuesi me ndo përvojnë e fëmijë, me vendos prezervatirin, pemë, maza ma keq. E me ndo mësuesi përvojët me gjunë e rrugës, me shpjegu, kishem ja mësue, çka është marrëdhënia, se nuk, se fëmijë klos 6, 5 ka nevojë me ditë këtë punë, me kohën. Njeriu ka mësu, biologjia tyne, instiktet e tyne, zhvillimi tyne hormonal. Nuk e hina se punë e nevojë. Pse më na i marr neve të drejtën ekskluzive që na vet si prind me pas autonominë dhe pavarësinë e plotë që na mbi bazën e vlerave tona familjare, morale, kombëtare, me eduku fëmin edhe me mësu ato çka është e turpshme e pa turpshme, drejt edhe pa drejt më mësun ku. Unë para 5 vjetë kam nxjerr pasaport, apo kam të nderuar edhe në pasaport nuk më ka shkruar baba dhe nona, më ka shkruar prindi 1 dhe prindi 2. Cilën pasaport? Kosovës. Para 5 vjetëve. Edhe 5 vjetë kam afat. Para 5 vjetë edhe thash, o s'ka ne gabim të jo, dhe s'ka gabim hiç ajo. Po më të thonë, unë jam hongër, na do të them unë jam hongër gjithë ditën, unë veç jam ajo hall ka fundit e kësaj pune. Hajde prindi 1, prindi 2, të handreçat prindi 1, prindi 2. Po pse mos ma lën mua përpara ti baba, emri babas dhe emri nonës. Unë s'po du prindi 1, prindi 2, po du më ka baba nona. Tash ata po ma shkelin drejtën theme lënë mu të çenit bab. Unë kur po them jo, unë po tani keq, jo ata. Po ç'ashtu është? Çish më mbrojtë se drejtën tëmë në si babë shumë. Edhe ti si baba, edhe tjetri si nona, si gjysha, si gjyshe. Po baba nona, më kryesor baba nona se ata smohon. Në dokument është ka gjaron, unë për të varon për veti. Ne si koalicion për familje me hyrjen tonë kuvendna do të rishikojmë gjitha këto elemente të saj agjende që shtrihen për brenda rregullimit ligjor, edhe për brenda institucioneve, për brenda këtyre dokumenteve që janë në institucionet tona, tu fillu për libra të shkollës, sepse edhe aty i kanë infektu fëmijët me koncepte që dashuria është mes burrit edhe burrit, martesa është drejt mes burrit dhe gruas, domethënë koncepte të cilat bien kundërshtim me vlerat e shoqërisë tonë. Sepse kushtetuta jonë ja derivon drejtën deputetëve, kuvendit me përcaktuar se çka është martesa. E me ligjin për familje martesa është bashkësi mes një burri dhe një gruas. Dhe nuk ndrohet, edhe ne jemi për mos me ndru dhe pikë. Përderisa në Amerikë Trump e fitoi me këtë. Kush mundet neve me na i cenu të drejtën kur na e kemi si model referues Shtetet e Bashkuara që na tash ja kemi bosh perëndimit me zbatu me zbatu këtë degenerim e perëndimi vet është duke u zbrops, duke i nga i degenerim. Edhe plus nuk është kusht hyrjes në BE. Nuk është kusht sepse po më kanë hiç mes 6 vendet Bashkimit Evropian nuk e kanë. Letonia, Lituania, Slovakia, Bullgaria, Polonia edhe Rumania nuk e kanë as bashkësinë civile, as martesën, as adoptimin. 4 vende nuk e kanë as dënimin anonim përfshin Italinë dhe Slovakinë, Rumaninë dhe Bullgarinë, edhe Letoninë dhe Lituaninë. 6 vende nuk e kanë, surrogacinë nuk e kanë shumicë, as Gjermania, as Franca, as Spanja. Domthonë Kosova po kthehet në një vend të eksperimentimeve. Na kampion të këqijave. Kampion të këqijave. Po, me edukimin seksual na jena bo kampion të këqijave. Sepse është një teren i përshtatshëm, sepse këto domethënë ka parti që i mbështesin këto agjenda dhe na mendoj që është shumë rrezik për të ardhmen, na nuk do të më menu për vete se mua dhe ty nuk mundet më na ndryshu kurkosh, më ndryshu më bindjet për këto kategorie, për këto drejta. Na këto janë drejta ekstra që këta nuk duhet më javdhon sepse këta i kanë drejtat elementare. Çka bojnë mes 4 mureve çështje tyre, pas kujt që cënohet drejta privatësisë, e sigurisë, e jetës, e lëvizjes, e punësimit, e drejtës për orientim seksual, janë drejta kushtetuese, nuk mund t'i cënojmë.
Mirë po të kërkojnë hapësirë publike të drejta ekstra martesën, ti në moment kur e legalizon martesën mes një burri e drejta bëhet vlerë, sepse ligji jep konotacion moral, sepse thot unë çka është e moralshme sepse ligji mu më jep drejtën, përdërisa është e drejtë është edhe moralshme, o morali jam, trupi jam, e drejta e martesa, unë e bëj në komunë, shkoj e bëj dashme në 300 vetë. Çështja është që ne mund të kësoj nesër kategoritë ata që kanë dëshirë incest, ata që kanë dëshirë pedofili, mund me thonë që edhe na kemi drejt. Sepse kjo në realitet nuk është ajo që është kjo moralisht është devim. Nuk është norme pranuar morale. Fakti që ata që ata e konsiderojnë esens të identitetit të tyre. Që ne ja kemi bërë gjeneratave tash me fëmijët tonë, nipave tonë që të ruajmë, që t'i mbrojmë nga infektimi i mundshëm për këtyre agjendave, sepse rreziku është i real se këto agjenda veprojnë sipas një farlloj strategjie të shohut. Domethënë njerë martesën, adoptimin, shkojnë ndryshimin e gjinisë, edukimin seksual, tani prindin një dë, tani politikat për dënimin, domethënë penale, që nëse na çështo foli unë në emision dënohesh për homofobi, nesër masani politika për me ta marr licencën, mu dënu mazisën korrekt, mu marr licencën si avokat, ty ta merr si gazetar, si mësues, aty ja merr si presidentar, edhe na i kufizon lirinë e shpresës për këtë kategori, sepse në Evropë është kufizuar me liria e shpresës për këtë kategori. Edhe pastaj e fuqizon institucionet e qendra për punë sociale, nesër fëmijëve ja bëjnë doktrinë dominuese dhe zyrtare në për shkolla, se financojnë ato në për qerë, i bin ato modelet queer, mashkuj që doken si femna, i stimulojnë me ndru gjinin, edhe na nesër domethënë ti duhet me quhet fëmijën e çon në shkollë, gjallë më të kthej çik. Sikur në Evropë një rast që i ka qika njënës, një shqiptarës edhe ka thonë, non, po më thonë bre që ata martesa dhe dashuria është edhe mes një burrit, edhe nona tha, unë s'kisha qa mi boj, thash. Po qika, e më qashtë është qysh thojnë, ta zemrë më kajke. Se tha unë nuk mëjë, me rritë si fëmi, si njeri. Me thonë se thejki unë me bo mi thonë, nonës nuk është e mira, ja. Nuk është në regull nonë një martesa mes një djali. Do me thonë, desha që qika është naive dhe nuk muj me garantu që s'fol, e njëse shko një kalëzën aty në shkollë, edhe ma merë social, dhe unë e mos e shko qikët temë për 10 vjetë, 20 vjetë, nemën të edukimit. Ata e morin edhe shpëllojnë ideologikisht, ja dojnë një qifti belga, suedeza, zvicrana, edhe ata homoseksuala, liberala, çfarë do qoftë, edhe ata e pastrojnë, domthonë ja upin ma keq. Edhe marrën se me dek fëmijë. Në Qetë Amerika do nuk mashkull që i dhunun. Po i kishin dhunu. I kanë adoptuar dhe i kanë dhunu fëmijë që i kanë adoptuar. Çfarë është rreziku i cili i vjen shoqënisë tonë? Kjo është shkelje më tragjike, më dramatike e fëmijës me mohu të drejtën e babës dhe të nonës. Plus tani me çun drejt në dur të tyre që e shkatrojnë edhe jetën. Ai fëmijë kur njerëz më bëhet më. Çashtu se që shoqënia, unë mendoj që perëndimi, ata shqiptarë që janë perëndim më së miri të e kuptojnë këto që po them. Vetë duhet me qenë sinqert mas pari me veten e vet. Na duhet me kriju një ambient sigurt edhe për ta. Unë e di që shumica e vëllezërve motrave tona perëndim në zemrën edhe mendjen e kanë Kosovë. Trupin e kanë atje. Edhe gjithmonë bëjnë plane kur më kthy, ndërtojnë shtëpijat. Gjithmonë çdo ditë çdo ditë janë në hall me veten, janë krizë me veten se gjithmonë e projektojnë të ardhmen e shumë prej tyre ju bën vite e smujnë me marr guximin përfundimtar më kthy vendimin. Po na duhet me kriju një shtet sigur që ata nëse nesër rrezikohen fëmijët e tyre, nipat e tyre dhe ju vjen deri te huna Kosova më ka një ambient i sigurt që ata edukojnë nesër fëmijët çush dojnë vet me vlerat e tyre të familjes. Me non, me gjysh, me po çush dojnë vet me motrë me. Po hiç be secili rajon, secila familje ka një far kodit vlerave, do lloj traditash i ka trashëguar pe babës, pe nonës, pe gjyshërve, pe rajonit, prej fisit, prej besimit, prej kombit. Le të edukojnë çush dush ky popull në ka boll vlera. Po jo nesër edhe Kosova më konë vend që ik për atjet, vjen këto pa bjen njëtë ngrasë turke. Me gjithë dimën. Po, na do të me pas Kosovë vend sigurt edhe për neve edhe për ta. Që me bo plane që të pakten mos me naj transformu edhe mos me naj shpërlo, mos me naj bo konfoz fëmijët tonë, se këta i kanë target fëmijët, mua ty së në ndrojnë, po fëmijët generatat e reja, se i manipulojnë, një let manipulushëm, i shfrytëzojnë shkollat, ata din që shpes mujnë. Po neve na i kufizojnë, na dënojnë, duke na rreziku dhe na friksu që na i merr për me socialit, që ja bojnë Evropë, në diktaturë demokratike, a në shkollë e kanë dogmë zyrtare që mi nxit, mi mësu që kjo është dashnia,
kjo është martesa, do të me stimulu, me ndru gjinin, me bo transverzet. Për qëllimi pse? Qëllimi përfundimtar, se kjo doktrinë ultraliberale ka dy anë medaljes. Njëna është përmes feminizmit radikal, tjetra është përmes agendës LGBT. Këto dyjat e kanë për qëllimin me shkatru familjen. Po pse? Qëllimi, ç'do shkatërroj familjen, ç'ka më bën? E zvogëlon numrin e popullatës njerëzore. Ku na pjesë e ullën kjo pjesë? Pushteteve, sepse njerëz të cilët janë domethënë rob këtyre agjendave dhe janë rob tepsheve. Zoti ka për këtë detys, nëse janë rob këtyre rob tepsheve, ata nuk mund të jenë domethënë rob të idealeve, nuk mund të jenë rob të Zotit, të cilët janë të vëmendshëm edhe të vetëdijshëm për me drejtu çdo shoqëri. Kemi shoqëni kur i kemi 20% geje, i ki transverzete. Çfarë po pret tyne revoluciona? Prej tyre mundesh me priti që mund me post me çushtara, ku me çushtara? Me mbrojt veriuna, me mbrojt kupinin për Serbisa, me take, po ata më perëndim me dinën më smirti që plot take, se ne jam kam 32 vende të botës, se me kamping jam kanë në Evropë. Këtë take e ki Holandën. Amsterdam me këtë take është mërzi, është gërdime i pa, mos më thonë edhe. Mo gërdime i pa, burrat e mëdhaj ka 2 metra me mjekra me take. E se ata mashkull mirë ki se burri është gradë nalt, e mashkulli me shtu faren, e burri është i besës e i nerës. Gruja burneqë dhe burri është... Që thëtë Gjemal Lobria, burri është i fjallës i besës edhe i nerës, i amanetit, mashkulli vesh me pleshnu racën njerëzore i dalën që ashtu është, po këta po dojnë edhe mashkujt me naj zhvurnu, mos me naj lona së mashkuj. E lemu burra, e që kjo është rreziku, e na menoj që nuk ja kim bërq, se nuk e kena ndërtu Kosovën për këto, edhe ajo që është moralisht për shoqërinë e papranueshme na do të me luftu. Edhe kemi nevojë për mbështetje të popullit tonë, sepse tashmë jemi në periudhë kritike. Kjo është për fund. Numrin e partisë, numrin tuaj personal tha, mjaftueshëm pse më ju votu juve, veç këtë për mbyllën për fund të emisionit, se nuk kemi më shumë kohë, për shkak të emisionit që është vazhdim. Veç përmene numrin e partisë politike dhe numrin tonë pse më votu dhe çka ka përmene koalicioni për familje ka numrin 129, unë kam numër 10 kandidat kanë drejt më votu brenda listës, secilës parti politike. Një udhëzim i mirë kjo, pse jo? Si të votohet? Po, absolut. Mendoj duhet votohet sepse ne jemi mbrojtës vetëm të vërtet, real, qartë, që domethënë e kemi pikpamje të qarta konservatore për me mbrojt familje për këtyre rreziqeve. Gjithë partit tjera bishtrojnë, kurse partia në pushtet vetëvendosja është përkrosja më e madhe, më radikale këtyre agjendave. Edhe për neve do të me na mbështet, sepse vota për neve është për shtet me sovranitet dhe për familje. Shtet, ku ruhet veriu, ruhet rendi dhe siguria dhe gjithë territori i vendit ka trajtimin e njëjtë, po njëkohësisht ruhet e familje. Edhe ku na do të me ditë që pa familje të shëndosh nuk ka shtet fuqishëm. Kjo është borçi që na ja kemi gjeneratat e ardhshme, edhe që nëse na shkalojmë familjen, nuk na duhet asnjë gjë tjetër, nëse nesër që ajo e keq që na infekton familjet tona dhe neve na vjen der shtëpis, edhe kena milionat mujna mi dhon, po nesër na shtas mujna mi drejtu fëmijët tonë. Kështu që në rujtja e njeriut, edukimi i njeriut, formimi i njeriut është ai i cili masanaj bën shtet fort, bën ekonomi të fort, bën civilizim, bën universitete, bën zbulime teknologjike, bën jetë akademike. Nëse na rrënojmë njeriun, nuk mundet me pas më as burra, as gra, vetëdijshëm, patriot, advetar, e besimtar, cilët nesër mujnë me dalë hakësh vendit vetë dhe shoqënisë tyne. Faleminderit shumë. Faleminderit për ju. Që porosit kanë shkuar në vend dur dhe në kohë dur, dhe pastaj ne me atë votën tonë të bojmë nëse jo shumë harë sa më pak sherr, nëse është e mundur. Tash kjo varet prej asaj se si ne shohim të drejtën dhe detyrën e përgjithësisë tonë. Ne me kaq përmbyllëm për sonte, edhe një herë faleminderit mosafirit, do ta mirpresim edhe emisionet e radhës me tema të ndryshme. Në takimin tonë të radhës dhe në emisionin e radhës fundjavë provën mirëmbajtje, natën mirë dhe selam aleikum.